aspekt, edhe prej vullnetit politik, por edhe bashkëpunimit ndërkombëtar, edhe normal aspektit integrues me NATO-n. Më gjallë, po më kumçen atëherë kur erdhi liria. Kam verë që unë kum rrijem gjallë që jetë në kohën e ti me të rrëzë vëtër. Cëllën parti është? Matë modën. Çështë me të folë që ka shmira analizat... Mos, më betë kemë të që shije. Po, të betë një analizat... Më të adhon, a? Po, i mund seshtë nëse... Edhe ti bërë burë e merë, po, e? Pjes e kësaj gare, e cila me siguri do tjetë vështirës... A të thyrën, a i thyrë? Na thyrën dhe i thyrën. Do mundohem që qytetet e Kosovës, komunat e Kosovës të binjakzoj me komuna dhe qytete tjera në Perëndimë. Ai ty është ardhë Maria, ëndra vetë mia. E kjo pra është... Kjo ka dhe pinjek femët, pa jo pëthot në ato. Po, kuraj... O, pasha zotin, thesho që a gjikot se tha jo. Unë e tha pim lirë, e tha kja pinjek. Në thira një vlo, e në thira një vlo, thasë që s'për këthe ishtu se pas ka njetë mu bo mirë. Zënel qëma bre zënel mënal, bre zënel qëma bre mënal. Ta harrojnë pak atë monotonin e mbylljes.